qova ka me panu zgjedhjet. Po, jepi më shpejt se kaloi emisioni, o madhoshi. Po, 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 mundon sa më shpejt, bile po më duket shumë shpejt. Kosova ka me panu zgjedhjet me i, me urgjencë. Kosova ka me panu zgjedhjet me i, me urgjencë. Dhe jo me procedurat së gjatë, apo me procedurat shkurta, ju e dini çka i bjen ajo. Dhe e dyta ka me prezentu statutin e asociacionit me te komunave me shumë serve në Republikën e Kosovës. Qito dy detyra ka me ky zoti Kurti pavarësisht a bon diçka apo qiqi apo jo. E kuptuam, e kuptuam. Të në detyra tona, po. Bane, apo më shkon kjo pozicion apo do duhet të ndalem të pjesa tjetër? Po pëlqen shumë pozicioni ytë dhe mdoket që bash doket shumë, shumë serioze. A jam të pajtu me zotri Matoshi kur jemi të flasë për asociacionin, por zgjedhjet ne nuk do të kemi ketë vit, jam i sigurt. Sepse as atmosfera nuk është reale për ato... Nuk do kemi zgjedhjen veri. Zgjedhjen veri lokale nuk bëhet ketë viti, edhe që se Biden i vjen në veri o e shtetit, nuk bëhet. Analizët apo dëshirë jo? Jo, është pjesa e burimet, është pjesa e burimeve dërkomtare. Matosh mos ndërhyj. E burimeve dërkomtare, që tashë kemi edhe problemat brenda komunitet sërb, që më do këtë ajo diçka që dalët në përditët e arshme. Jam i sigur që asë një qytetar në shtetë si e shtetit e Kosovës... Dugolli, Dugolli, kur i pa pamjet... Po, Dugolli, kur i pa pamjet e kësaj e këti ambienti, kur ti ndej edhe këtë pjesë nga ndeja, të duk kështu si një student kur shkon në provim të ka i komisioni apo jo? Jo, zoti Kurti ku dhe që shkon, është e ka paracitjen e ti dinitozë me nëj, dhe pa marë parasysh palin e kunder, taj gjithmonë e ka synim mbrojtjen e interesat të vendit vetë, të shtetit vetë, dhe nuk dyshoj edhe aty që e ka bon... të kundërtën, pra e ka bon ato më të mire në mundshme. Por, unë pres ditëve në vijem, unë pres me të drejt që Kosovës të hiqen masat, të suspendohen masat e pa drejta, ndërsa pres një deklarim apo një sëqarim